Rudina s'do pushoj këtë verë. Ju prezantojmë me programin e saj të ri. Rudina Dembacaj do të shihni së shpejti një program veror. Ka zbuluar se aktore e humorit do të cilë së shpejti një program me humor, me personajë që a do të ftoj dhe do t'i vendosi në sfida të vërteta gazmore. Burimet të sigurta në TV Klana bëjnë me dije se ky program do t'jetë një herë në javë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe ky format ka qenë një ide e producentit Turian Hysko, që është gjithashtu autori programit të humorit Klanfornia. Pra Klanfornia do të marrë pushime tani dhe sezonin veror, Rudina do të vazhdoj të qëndroj ende në punë. Thank you.